Në këtë kuvend dua të ndaj një shqetësim që mbram kam përjetuar me shumë pezë prononcimin e Albin Kurtit në televizionin e Kosovës. Rreth statusit të gjuhës shqipe këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kjo është një çështje që nuk duhet të më shqetësojë vetëm mua, por është një shqetësim kombëtar që të gjithë bashkë ta mendojmë dhe porosi të delegojmë, jo vetëm tek Albin Kurti, por tek çdo institucion, si në Shqipëri, si në Kosovë, ashtu edhe tek vleni se me çështje të ndjeshme, me çështje që janë larë me gjak, nuk bëhet majtap. Ca prej nesh në Shkup, por edhe në Prishtinë dhe Tiranë, me vetdije ose jo, po ja bëjnë argatin të së keqes. Ndoshta nga mungesa e informacionit të mirëfillt, ndoshta edhe të informuar me qëllim gabimisht, ose larg qoftë edhe me agjend partijake, po i dëmtojnë të arriturat kombëtare. I dashur Albin, marrëveshja e Ohrit e vitit 2001 është gurthemeli edhe i planit të Ahtisarit për pavarësinë e Kosovës. Për këtë marrëveshje gjak derdhën edhe vëllezërit tanë nga Kosova dhe Shqipëria. Kjo marrëveshje nuk është ideale, sepse është kompromis në kohë lufte, ku të dyja palët dolën barabartësisht të pakënaqur, por zgjodhën paqen dhe bashkëjetesën. Me këtë marrëveshje, unë e lash këtë vend me gjuhë shqipe zyrtare, me flamur kombëtar zyrtar, me 3 universitete në gjuhën shqipe, me mbi 25.000 administrator shqiptar, me kryeministër shqiptar, me kryeparlamentar shqiptar, e me pafund institucione shtetërore të drejtuara nga shqiptarët. Unë e lash presidencën duke folë shqip në çdo komunikim, bashkë edhe me qeverinë, kuvendin, komunal, policinë dhe të gjitha institucionet shtetërore. Qeveria ime, Albin, të ftoj në Shkup për mbledhje të përbashkët ku folës shqip, edhe ti, edhe ministrat e mi, nga fillimi gjerë në fund. Qeveria ime Qeveria ime, Albin, e la të gatshme rrugën Shkup-Bllaz, kufirin e përbashkët me Kosovë, kalimin e kufirit me letërnjoftim, ndërtoi korridorin e 8, realizoi projektin për rrugën Tetov-Prizren dhe ta dha ty të gatshëm para 5 viteve bashkë me 11 marrëveshje tjera bilaterale. Qeveria ime, Albin, e njohu pavarësinë e Kosovës. E lodhoi
për Kosovën. Deri në vitin 2008, Albin Kurti, pika e parë në gjitha gjendën politike dhe punën time ka qenë marrëveshja e Ohrit. Dhe pika e dytë ka qenë pavarësia e Kosovës. Sepse nuk mund të ndahen popujt me shpallë. Shqiptarët e ish Jugosllavisë luftën e betejat i kanë bërë bashkë. Nuk ka shqiptar të Maqedonisë që nuk është solidarizu me luftën për liritë të Kosovës. Qoftë me financa, qoftë me njerëz, qoftë me strehime. Lufta ka qenë e përbashkët. Luftën këtu, ushtria shërimtare kombëtare ka bërë me ushtarët më të zot e më të mirë të Kosovës. Nderuar vëllezër të mi në Kosovë, këto dhe shumë tjera i mundsoi marrëveshja e Ohrit dhe ligji për gjuhët që rrjedh nga kjo marrëveshje dhe kushtetuta. Mbram Albin fole që duhet respektuar vullnetin e popullit. Pajtohet, por edhe këtu të kanë informuar gabim. Vlen nuk e ka vullnetin e popullit, nuk e ka legitimitetin e votës, sepse i humbi zgjedhjet dhe hyri në qeveri si i preferuar i VMRO-s e jo i shqiptarëve. E kur nuk e ke vullnetin e popullit për ta përfaqësuar, bëhesh hizmeçar. Nuk mundesh me mbrojt gjuhën se ta heqin si ta hoqën. Flamurin ta në përkëmbin administratorët t'i dëbojnë nga puna, institucionet t'i mbyllin, dyert për shqiptarët, asnjë projekt nuk e realizon dot sepse ke hyrë në përzgjedhjen e VMRO-s e jo me vullnetin e shqiptarëve. Së fundi, institucionet, përfaqësimin e kemi në saje të gjakut të derdhur dhe nuk meriton as marrëveshja e Ohrit, as një shqiptar që kjo marrëveshje që është bërë me gjak të përfaqësohet nga Stojkoviqi, miku i Putinit, që dje viziton Kinën, nesër Moskvën, kthehet tani në Beograd dhe çfarë do presim ne nga Stojkoviqi përveç se poshtrimit në përkëmbjes dhe për fat të keq njerëzit tanë po ja mbajnë ison që ai ne na poshtroi. Prandaj, vëllezër, dashur, antar, veprimtar, një mesazh edhe për Blenin. Ata deri dje kanë qenë të antarë Bashkimit Demokratik për Integrim, për Koltuk e për 5 aspra. Mos e shesin çështjen kombëtare sepse është e shejt dhe e shtrejt e paguar me gjakun e dëshmorëve. Zoti na ndihmoj, rrot, faleminderit.